It's your birthday. Rudina Dëmbasaj befason të gjithë me reagimin e nxjerrë zbuluar në ditëlindjen e saj, Marku në kapri me gruan, shokun dhe dashnorën. Moderatorja dhe aktoria Rudina Dëmbasaj ka festuar ditëlindjen. Bashkëshorti i saj, Mark Froku, e ka surprizuar me një udhtim në kaprit italis. Ajo ka publikuar në rrjetet sociale foto dhe video nga kjo ditë speciale, me njërën prej të cilave i ka bërë të gjithë për të qeshur. Rudina shprehet se Marku është në udhëtim me gruan, shokun dhe dashnorën dhe të tre këto personazhe janë ajo vetë. Ju falenderoj pa mas për urimet, ju puth nga kapri, ju falenderon edhe Marku, i cili në këtë udhëtim nuk është vetëm me gruan, por edhe me një shokun e vetë, edhe me dashnoren e ti. Në këtë rast, gruaja jam unë, që i them mos pi, shoku jam unë që i tregoj çdo pjesë të bukur që kalon në ishull, gjithashtu dashnoria jam unë se i fus duart rrugëve të kaprit, thot Rudina në video.